have up your butt. Zëri që dëgjuat në këtë audio është i Albi Bonjakut, një 29 vjeçar i cili jeton në qytetin e Fierit. Ai po kërcënon ish gruan e tij kosovare, e cila aktualisht ndodhet pranë prindërve në Gjilan. Një martesë mjaft e shkurtër, e dështuar që në nisje ka detyruar vajzën të mbyllë në pak muaj raportin me një person që duket se ka kaluar një jetë të vështirë që nga dita kur ka lindur. Unë më përpara kam qenë martuar. Nga ajo martesë më ka ardhur ky fëmijë. Moshën 10 vjet, këtë djalë e kam çuar te babai vet, po babani i vet nuk e ka, ka vdekur. Ai ka hallën të martuar me vllain edhe janë lidhur nga tij. Ju jeni njohur me dashuri me njëri tjetrin apo ishte me mblesëri? Me dashuri jemi njohur me njëri tjetrin. Pra një njohje që ka ardhur mes të dyve nga një lidhje familjare dhe më pas është kurorëzuar me martesë. Kemi pas një lidhje të shëndosh deri 18 nëntor 2023-s, 5 nëntorit edhe deri në muajin janar i bjen fix 2 muaj që kom jetu me të. Gjonat ndryshun sa unë kaluva ku firin edhe dula këni. Gruaja e re njëse drej Shqipëris në ëndrë një jetet e re pra mburit që dashuronte. Por, sa po mbërri në shtëpinë e ti, përballet me një situatë pa imagjinueshme. Ka fillu problemi me të prej kolitjes tem, se më thoshte po kolitesh për me jep sinjale njerëzve, për nuk e mura diçka. Shofër, thash, ndështë avesh për pengën, e kulitja e mi mundu me mbojt. Pas taj shpe, nuk më lejt ke as me dojnë balkon. Dilti në balkon edhe i thoshte, pse e brime shenja ti? Ja thoshte mendi ati, jo se ja bente ajo. Pse dilë balkon, mos dilë balkon. E fiksime, ma. E mbyll të dire me qelës. Shkon të e pun, këthe e për pun, e vesh kure hap taj diren. Edhe nuk kisha drejt me qela as drejtorën për muaj rus, shpia, se nuk e lejen të këto. Ndërkot ti nuk dilje farë? Jo, vesh nëse aj më ka morë dherë të gjyshja ti, ose kur kemi shku me bli ushime. Po nëse ti kërkoje të dilje me nënën e ti, me ish vjerën të ndë? Jo, se ka leju kur. Unë e hira e fundit, kur kum dollë, u kom kur familje e, për hirën e por ka unë Shqipëri, e kemi shku me një restoran. Isha mësu me pos jetën e lirë, mësë me kone në bëllë. E kur erdha këtu ish krejt një diçka tjetër për mu, edhe që është e kumë pranu. Se kumë thonë një ditë kërë ka me kuptu, edhe ka me hikë dur për kësajna që përbër, të isha nështë a shumë më dënë, sa po gjelëzën. Gjelëzia e ti kësi së mundje. Kur flesja edhe me qëpiste, me familjarët e mi, a më rënd të ofër, mi kokë edhe u dashke, une me jep një busqeshe para familjes tem, që jem në regull, që jem mirë, vesh mës me tregu. Kjo që munduri, zgjati pak javë, deri kur? A i filloj me dhunë fizike. Ja futa një ata që më brëmshme, ja qova kokën me ta, edhe i ka. Ka ushtru edhe dhunë psiqike, e kom dru edhe urorin e gjumit, mës me prejka të me dorë, se po e prejka me asha goditje. Nuk po më lënë me flejt, po më prejk, po më aprish zhumin. U dosht, unë e notër me nejt zhut, edhe ditën kërë u kona i pun me bo gjëm. Një ndryshim total i ritmit të jetës, vetëm për të vënë në shërbim të një burri me probleme serioze të karakterit që ka quar në nënshtrimin përfundimtar të gruas. Por kë nënshtrim nuk e ndalte as pak burrin paranojak. Ai e çon çmendurinë e tij në një tjetër nivel. Po pas sobën në balkon. Po balkoni ku ka të mbyllt me dritare. Edhe shkova me çu at pjesën çemet. Ai po pinte cigare. Kjo vete se kishte bërë një byre e shkreta. Edhe më tham, te ju ke bërë me dorë pej nalë të redje dhe atë si shkon kërkësh. Shte e bërit me shenja ti këndej ma ta, i thraje. Tjera. Kjo bërë me dur këtyve, por e nuk menej që asni gru, ko ashtë gudzem, nërse burit vetë, mja bot dikujt me dur. Në këto kushte të dhunës së përdiqme, psikologjike dhe fizike, gruaja e re më në fund në grezërin dhe kërkon që tratit e sajtë supozuara të faktoeshin. Prova kam lyb, më më sijel, që më pek shpyri dika nëse kum fu dika me anë në shpe. Kamra të gjitonin aty dhe më thot, ik merë kamra ti, të shikoj na filanda, na filanda, kë ka futur ajo në shpik, me fiksime. E aji me mandje si kur ajo ka shkuar me shokët e ti. Sujtë e mi nuk e kam bo kërkëm përveç ti. Aji ka pasu edhe ka problem. Qa probleme? Ka probleme. Edhe punën që ja vazhdu në diri në ora 5, unë dhe këti i ke morë në telefonat e të punës të, mi u thonë në moj diri në 5 ura. Kur paranoja të arrinë diri në këtë pikë, ndosht ashka ku duhe i kërkuar edhe nga faktor të tjerë, që këti personi duket si nuk i mungonin. Dikush që ti ashar, është me fiksime, a i thotë ke futur njërës në shpi, ke pirë drogë, i thamë, ke pirë ashashit. Ti ndërkoj i ke parë ndonjë nga këtë stjeljet? Ja.
Ai është i vorën pe substancë narkotike. Pas gjithkotik Alvari vuajtish në vetëm pak muaj, durimi i gruas të re kishte prekur limitin, prandaj... Mura dhe vendime me lyp në dimpi në nëzë. Më ka marrë në telefon edhe më ka thënë, dua të ikë në Kosovë. Unë atë të tijin du t'a kisha në firë, rria është nga shpia dhe ato se lija, du t'a mbaja vetë aty. Duke i qartë se në këtë situatë të merri që 26 vjeçari apo kalonte, alatja e vetme ishte vjera e saj, e cila me shpresën se gjërat do të regulloheshin, arrin ta bindë për t'i dhënë edhe një shansë të birit. Am ka morë nëna vetë në shpinë e saj, po unë bindi, nuk kam e ta bërë ma. I besova dhe u ksejva prapë, nesë mën ka do dhe një i ta gjo. Ke marë guximin do njerë ta denoncosh. Jo, sa atë shumë e kum dosh, sa ku me ndu që aj ka me hek dorë prej këtyn dhe senën. Qaj branda i fash, nuk e denoncoj do të më tha mua. Gjdo detim kon t'jepi një mundësi, kur nuk më dosh me denoncu, as tashim lërgu prej ti nuk më dosh me denoncu. Familjes tënde, si ke treguar në asë një moment për situatën që ti kishe në marrëdhënien tënde bashkëshortore? I kom tregu familjes tem, babi është njës një herë për me orë mama, edhe ka thirë në telefoni, ka thonë, ma bërë në halalë kësaj herë, se më nuk ndodhë. Nga njëra anë, Albi përbetoj familjarve të vajzës që kjo gjë nuk do të përsëritej më, por nga anë tjetër dhuna bëj gjithmonë e më sistematike. Aq sa vendimet e saj ekstreme u bënë vendime të pakthyeshme. Kom tentu me vrap vetën, e kom lidhë vetën litar, ordhëm ka gjithë një këmëshi i tyve, që e kanë nëna vetë dhe gru me auqës. Më lajmëron që për të qajtë më thotë kur gjenë ti i shtarë dhe sa se po bërtet arditi. U ardhë nëna ti? I qe, zhua litari dhe atë e zhuri panik për më thotë. Edhe mas të këtë që më grej i pilitorit, a pet, mes dhe me thonë, më falë ose dhe shka, që i dërë prapë në mu. Të dënoj prapë. Gruaja, në gjendje tepër të rënduar psikologjike, ka vënë litarin në qafë për t'i dhënë fund një herë e mirë dhunës dhe poshtërimit, por kjo nuk i ka mjaftuar 29 vjeçarit. Madje, i është dukur si një sfidë ndaj ti që duhet ndërshkuar me një herë. Kom tentu ju një herë, po 2-3 herë, një diçka që nuk e bënd vranë. Je përsh me këtë shpirtin edhe dhe diçka e këndërt. Ndërkot i njoftove familjen të ndë. I njoftoj vjera jeme. I tha, bu për më dhime qika, për e dhunën, edhe nuk për duhme me u dhunu ma të i për. Të lutëm, të lutëm, ma hirë, ma kjeza, ndurës, joj, këto qëtë do të asfjallë betë. Jemi njësë nëmë të mbromjës. Tërë natën e natës kam iku kam quar qupo. Tre gjusëm kemi mbritu në të shpjesa. Vira e vësh një fjallë dhe dhe vetë që i kanë thonë babës te, lëmë ti se shfar që i keki. I kanë tregu krejtë dhe që shumë ka dhu lumë, nuk e kanë mbrojtë. E vetë mja fjallë vira e më që i ka thonë thonë të kanë, aj, s'ka me gjithë kur, më dikën se kje. Asa i thash, i ke po, të lutem, hiq numrin e telefonit, hiq Facebook çaket, mos të kesh kontakt fare me. Do të duhet të mbyllë gjithçka këtu për këtë 26 vjeçare, e cila në pak muaj martesë i provoi të gjitha, që nga fyerjet e përditshme, dhuna fizike e në fund edhe tentativa e vetvrasjes. Por nga një herë fati na vë përballë surprizave që për një çift normal të rinj do të ishin lajme për të festuar. Ky nuk është tamam ai rast. Dytet më herët, pra se mu largu. Unë e kuptova që më shtatë zone. Unë u gëzova atë shumë. Se ku me nuk që ajë fmi kam në ajë regullu jetën e ve. Si reagoj ajë kur e mori veshë të bëj print për herë të parë? U gëzu atë shumë. Unë kojshua për gëzimit, unë të kemë se për kam. Për njëri ka një herë lëti daullin në për gëzimit. Se kësha prit me pat jetër atë mi edhe atë shumë u gëzova. Se unë e mëra në në temë, në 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 ti, mutërën temë ju jepa, ju ka gëzova. Se ju këmë lutë zotit, gjdo dit, gjdo natë mu ma quatë mi, vesh për mi naur problemet, për me pas një jetë sa matë mirë. Së në mene që asë një gru nuk martohet për me undao. Çdo kush e krijon një familje për me shku deri në fund. Por e gjitha kjo ishte një ëndër shumë e shkurtur për t'u kthyer sërish në realitetin e trisht me të cilin kjo vajzë jetonte çdo ditë. Ka zgjo vesh 30 minuta. Ai thotë se shilimi, ajo ka brezu, për vetë ti nëse kam parë. E s'kam se të the mu për atë që ajo kam brezu. Ti po e thua bash. Mirë u vendës për me unda edhe mos me u këthy. Për prap e luta, të shajtë në kësë, e disha që më shtatë zone, e thësha fëmija mos të më rritët pa babën e vetë.
Se të isha në shta, baba e vetë i këshyrë ma mirë se në të ardhë nëse gjojë në dikën. I tha dhe babi, kom e të ndimu me aqë sa unë kam mundësi. Për qikën, a kënë nuk talë ma me aurës. Se nuk kam besë ma. Dhe përgjigja, ndaj kësaj oferte të familjarve të vajzës, ishte kjo. Në këto kushte, kur Albi vijon me kërcënimet edhe në distancë, gruaja e blokon në telefon, por ai i dërgon këto mesazhe në Messenger. Kam me gjupit kot të tretë, më thashtë e kam e ta gjup bomben, kam e të vrau. Këto kërcënime pa fund ndaj vajzës dhe familjes së saj, në fakt ishte vetëm garnitura e një gjesti prej burra Caku që ai do ta përmbushte më pas. Këmë ti postu këtë video e foto lakureç. Mund të duke si kërcënim, por duke se ai e ka patur vërtet seriozisht. Në momente të një rehabilitimi fizik dhe mendor nga peripecit e një martese të dështuar, vajza kishte nevojë vetëm për grotësi e mbështetje. Por fatkeqësisht mori një tjetër goditje, edhe më të madhe nga ato të mëparshmet. Mu nuk më ka shku mendja që arrim burri për gruën e vet deri në atë pikë. Për nënën e fëmijës vet, unë i kom besu, s'u kom burri jeme, e ka kërku, atë video ja kom dërgu. Të është gabimi jem që unë i kom besu. Pra pasi ti the që nuk do ktheheshe më. Me të? Ai, unë ka thonë kam i postu, edhe këmë thonë bësh ka dush, se s'kum me ndu që arrin diri në atë fikë. Ku e more vesh ti që videoja të ishte publikuar? Ka vi vlojen, e ka po, e unë ka thirë veç mës, mu edhe mutrën, se s'ka muj direkt më thonë mu, i ka thonë mës pori mutrës, edhe u konë shumë e rëndë, dhe vlo me po videon e mutrës vetë. Atë moment e shkatëroj krejt jetën teme, e ku bëllutë, me fshi, edhe nuk ka doshtë. Ta ka pranuar që e ka publikuar? Jo, raj, nuk e ka doshtë. Tha mëse ke publiku t'i vetë. Atë video, kërkush vejtës nuk e publikën, me një rjetë ku e shuhin krejt. Që aplikacioni ishte kë? A ishte një aplikacion për mes Telegramit, me një qatë që thirët Alp Kings. Ate kështë postu? Bëhet fjalë për chatin famkeq i cili u mbyll pak ditë më parë ku mbledheshin manjakët nga të gjitha trevat që folse dhe hidhnin video e foto të vjedhura apo të dhëna në mirëbesim të partnerëve. Ato nuk është vetëm video jam, është edhe plot video të vajzave tjera. Ose i kam treguar nonës vet për postimin e videos, me vrap ka shkuar me gjithë mbanis. Ke hedhë video i thësh? Nuk kam hedhur gjonë. Nuk e hedhur, je i sigurt i thësh? Nuk kam hedhur thësh. Po nështë edhe i ka dorë pi kontrolës, Maja. Ja ka dërgu dikujt, dykush ka postu atë. Maja, video, kom vetë në telefon ti. Shpërndarja në rrjet e kësaj videoje të shkurtër erotike të cilën gruaja ja kishte dërguar në telefon burrit të saj, një veprim që në fakt nuk ka asnjë gjë për të zëritur skandal. Për familjen e saj në Gjilan është kthyer në një ngjarje të ngjashme me një mort. Në as edhe një i shtëpisë i familjes tonë nuk po mundemi me dalë prej shtëpisë. Jemi mbyllë se me konë hasë mëri me dikën. Për arsye që atë videon e kam pa plot njerëz. Unë nuk e kam ndërmend dalën deri ta marr të drejtën tem. Jo që dënimi i tij ka me ma hik një ullër mu, po le të jetë shembull për të tjerë që janë si kë, që mos më shantazhu asnjë femër tjetër, se ka plot raste dhunës, si fizike, si psiqike, që kanë çu vdekjen e një personit. Ma ka bërë sot mu, mundet me abonë nesër dikujt tjetër. E kom shkrujt edhe një letër, dhe është edhe ja kom qu. E kom thonë edhe këtë kamelon me dëshmi që unë pëvroj vetën, po ti je pajtur për krejt këtu që mi ke bo.